Rita, përshëndetje të gjithë ju që po na ndiqni në këtë momente, ka çështje të cilat janë delikate dhe që ne do të diskutojmë së bashku. Sigurisht fokusi fillimisht do të jetë tek puna e Komisionit Hetimor për çështjen Tahiri, por gjithashtu edhe për kanabisin. Ka zgjatur pak për hir të vërtetës, sepse ka patur më shumë debate çështje procedurale, por ajo që ne do të sqarojmë gjatë ditës sot më se cili është thelbi, ku do të përqendrohet, sa do të zgjasë dhe çfarë mund të prodhoj pra në fund ky komision, por ka edhe një tjetër çështje e cila jo është pak e rëndësishme, bëhet fjalë për zhvillimet në Lerë, skandali me tjetërsimin e pronave, vendimet e gjykatës. Për këto unë kam në studio Pierre Indreu. Përshëndetje, mirë se erdhët zot Indreu. Përshëndetje, mirë se gjithë. Është kënaqësi t'ju kem në studio dhe thash janë dy çështje mjaft të mprejta e delikate, kështu që kemi gati 25 minuta në dispozicion për t'i parë të dyja. Fillimisht te Komisioni Hetimor për çështjen Tahiri. Çfarë mund të themi për komisionin e sotëm? U duk sikur pak prodhoi debat nga pritshmëritë që kemi ne gazetarët apo televizionistët. E para për qenë korrekt më keni thirrë për komisionin, për atë kam marrë. Mirë, po tash. Me që keni marrë tjetër, kja problemi ju e jo im. Po se jeni përmendur për çështjen e Lezhës, kështu që në fund do ta sqarojmë pak minuta. Po. Komisioni ka vazhdu sot punën e vet. Normalisht ka qenë mbledhja e parë, si mbledhja e parë do të konstituohet komisioni, përmenden emrat e anëtarëve të komisionit. Bëhet e qartë rregulloria e funksionimit, të cilën ne normalisht të rezervuam të drejtën ta shikojmë, ta vlerësojmë bashkë me PD-n, ndërkohë që do shikojmë rregulloren, do vi dhe koha të shikojmë edhe dokumentacionin tjetër që ka të bëjë me planin e hetimit, me gjithë masat veprime që do ndërmerren. Paka shumë janë procedura standarde të fillimit, ku ne në përgjithësi bim dakord, pavarësisht në një mendimit ndryshëm që ndajmë, bim dakord dhe kështu keni dhe shumicën komisionit. Kështu bëhet sot, po. Kështu që ndoshta do të ketë si një debat i cili do të jetë jashtë, duke qenë se është një çështje mjaft delikate, ajo për cilën është ngritur ky komision dhe drejtohet nga zoti Paloka? Po, s'kam pse e paraqitoj se do ketë debat tashpër apo jo tashpër. Jo, unë nisem nga çështja që ka prodhuar politikisht deri tani. Unë mendoj personalisht, kjo është mendim personal, nëse ne do flasim për fenomenin, atëherë do ta shtrim kohë kur u shfaq ky fenomen, si u shfaq, kush ishin kushtet dhe rrethanat që e bën prezant këtë fenomen në Shqipëri, sa strukturat e shtetit të asaj kohe edhe në vazhdimsi kanë qenë të afta për ta luftuar dhe ku ka qedu problemi. Tani ne do mundohemi të ta shtrim në kohë, sepse është krejt normale, nëse flasim për një fenomen, ka një fillim. Sigurisht. Po, dhe na duhet ta evidentojmë atë. Fillim na duhet të qartësojmë gjithçka ka ndodhur me këtë histori, se ka në periudha të ndryshme, ka çaste të ndryshme. Edhe politike, po marr një kulm që ne kemi një kryeministër që ka thënë po e lejova vetë një ashtu. Dhe ne s'kemi pse. Çështja e Lazaratit apo? Po sigurisht, çështja e Lazaratit është një çështje po droga apo së shumë. Po sigurisht. Po meqenëse është droge dhe ky komision ka objekt. Domethënë të hedh dritë mbi këtë histori, normalisht ka një deklaratë kulmore që e themi në politike, që është kjo, sipas meje. Atëherë ka pretendime të ndryshme, do t'i marrim me radhë gjithë personat konkret do vinë të japin dëshmitë e tyre para komisionit, janë të detyruar të vinë. Ne do bëjmë dakord, normalisht. Që do thotë edhe zyrtar të lartë të politikës? Po sigurisht. Dhe të politikës dhe të policisë. Dhe të institucioneve të tjera që kanë pasur detyrë për të marrë me këtë fenomen dhe se në marrë. E kuptoj, ju përmendët Lazaratin, por dëgjuar politikisht ne kemi edhe faktin që Lazarati ishte një pjesë, por tashmë patëm fenomenin i cili ushtri në të gjithë Shqipërinë. Duket se do të ngrejë problematika mjaft të mprejta ky komision edhe me këto që ju sapo përmendët. Tani duhet të thonë që përvoja këtyre komisioneve nuk është pozitive. Të paktën deri më sot për ashtu komisionin e fundit që bëm ne për ÇEZ, që kemi hedhur dritë mbi shumë pika, mbi privatizimin e ÇEZ, nuk është se na rezultojnë shumë pozitiv. Megjithatë, ne do kontribuojmë për ta zhvilluar si është më mirë të gjithë hetimin e këtij komisioni. Duke rrit kuptohet edhe sekretin e çështjeve në hetim që janë në prokurori. Do i drejtohemi prokurorisë normalisht për disa çështje të cilat interferojnë me hetimin penal, që ne nuk na takon t'i marrim në shqyrtim, por çdo çështje tjetër që ka të bëjë me këtë histori do merr shqyrtim dhe ne do kontribuojmë pozitivisht.
E kuptoj. A do t'jetë e vështirë që dalin dokumenta të cilët janë pra sekret dhe a do tentohet që të bëhen publike tilla dokumenta dhe a ka një procedurë, mund ta ketë pra këtë. Në qoftë se dokumentat janë tepër sekret nuk mund të bëhen publike. Ne kemi diskutuar sot edhe problemin e certifikatës sigurisë. Po. Disa e kemi, disa nuk e kanë, sepse ne të Komisionit të Sigurisë e kemi për momentin. Po ka antarë të komisionit që vinë nga komisionet e tjera dhe nuk e kanë, normalisht do të futen në procedurë për ta marrë. Dhe nëse do vi momenti që ne të shqyrtojmë dhe dokumentat të këtij lloji, normalisht do i rrim strikt rregullat të ruajtjes së sekretit shtetëror dhe nuk mund t'i bëjmë publike. Ka histori shumë tjetër në Shqipëri me këta, kur janë marrë poshtë tavolinës, janë nxjerrë në media, gjë që nuk duhet ndodhë. Megjithatë, këto do shqyrtohen sipas rregullave dhe norma strikt të ruajtjes sekretit dhe do ruhet ky standard. Gjykoni pra që nuk do të ketë shkelje si ato që ndoshta ju thatë që janë marrë të brenda. Absolutisht as nuk do të bëjmë vetë shkelje dhe as nuk do të lejojmë që të bëhen shkelje të tilla të përdoren si letra rruge për të denigruar dikë. E kuptoj. Ndërkohë, këtë është një komision hetimor për çështjen Tahiri, pra kështu është cilësuar. Ndërkohë, informacionet që ne kemi apo jo, nuk është për çështjen Tahiri, përfshin dhe çështjen Tahiri. Atëherë, këtu duhet ndalem, kështu që më mirë që më korrigjoni. Ta cilësojmë tamam. Kjo komisioni është realisht ka objekt një historinë e fenomenin ku përfshihet dhe çështja Tahiri. Pra dhe ne do marrim në shqyrtim disa pretendime që do dalin. Ose mos ndajeni këtu me opozitën, se ata e quajnë çështja Tahiri ndërsa ju pretendonin që të përfshini edhe kohën e Sali Berishës apo Lazaratin. Shigjetim, ose është drejt për së drejti i kryeministri? Ju thash edhe një herë. Jemi në drejtën tonë që ne ta marrim fenomenin që kur ka lind dhe deri më sot. Sepse ka një fenomen lind. Asadibi dhe gjithë qasjet, pse flasim për qasje politike, për një gjë dhe teknike, që implikon forcat e policisë, në këtë histori ne do t'i marrim në analizë. Kjo është një e drejtë e jona që ne e kemi dhe nuk na ndalon njëri, se vetë objekti ta le të hapur këtë, që të hetojmë fenomeni. Fenomeni ka një datë kur fillon, kur shfaqet si janë qasë strukturat e shtetit dhe çfarë ato kanë bërë në vazhdimsi për kundër këtij fenomeni. Është shkret normal që çfarë do të ka. Nëse ti pretendon se ka e çështja Tahiri, ne nuk kemi thënë jo, se ne kemi mazhorancën dhe kemi futur në objekt. Të përfshihet dhe kjo, okej, dakord. Por ama na lind të drejta edhe ne që në qëndrime të ndryshme ndaj këtij fenomeni të evidentojmë edhe ne pse. Si që personalisht them, duhet të hetohet në çfarë kushte dhe në rrethana kryeministri i asaj kohe ka vendos politikisht që mos ndryhet në një qoftë në një rrënjë kanabis. Sali Berishës nuk ka patur hetim, ndërsa rasti Tahirit. Jemi në komisionin hetimor, pra do të hedhim dritë edhe mbi këto fenomene, është shkret normal çfarë problemi. Atëherë mbetet për të parë se çfarë do të ndodhë. Megjithatë koha në cilën do të operojë ky komision është mjaftueshme dhe diçka ne pretendojmë çdo javë si do të jetë. Ne do vendosim ditën e anë në agjendën, kështu e lam, sepse pa debate, keni rënë dakord tashmë? Rënë dakord sepse ka një problem. Ne nuk mund të thirremi në komision sot për nesër, sigur i thashëm, si me qenë në zbor. Ne kemi angazhime dhe tjera, kemi edhe komisionet të tjera, kemi veprimtari të tjera, ku duhet patjetër të marrim pjesë dhe jo vetëm unë, por gjithë deputetët edhe të PD-s, dhe ram dakord që të përcaktojmë disa ditë dhe disa data, ku ne mos planizojmë asgjë, por të marrim pjesë në komisionet dhe të kontribuojmë. Dhe kjo ishte për të shërby ecjes para të komisionit, jo për ta penguar. Sindra, a mund të prodhoj në fund ky komision diçka e cila është konkrete dhe si mund të pritet? Keni menduar ndonjëherë si mund të pritet apo cili mund të jetë reagimi i ndërkombëtarëve? Se ndërkombëtarët janë të ndjeshëm për të çelë duket sikur nuk paragjykoj asgjë se ç'a do ndodh. Por si politikan një nuhati. Unë vendos veten dhe kolegët e mi, paktën që kemi ra në UID, që të jemi absolutisht pro zhvillimit të çdo lloj verifikimi, hethimi, pyetje
sqarimi në lidhje me fenomenin. Kaq. Pastaj se ç'do ndodh, se ku do të dalë, unë s'mund të them se do të dalë ky, do të dalë ai. Debat sigurisht është ende herë. Këto termat duke paraqykuar fundin janë teoritë e vjetra të politikës që pa filluar paraqykojnë se ç'do ndodh. Unë nuk jam i këtij rangu, sepse edhe për shkak të formimit që kam si oficer policie, rezervohem të jap opinionet e mia përfundimtare. Kemi hyrë në një komision hetimor, okej. Hajde të tetojmë, hajde të shikojmë se ç'ndodh. Unë personalisht e di se kam qenë oficer policie në shumë histori e ngjarje, edhe e di këtë mirë se sa pesh ka njëra palë, sa pesh ka njëra palë. Në parlament kam artikuluar drejt për drejti. Të dy palët jemi kokë ulur para kanabis. Jemi kokë ulur. Dhe nëse ne vazhdojmë ta shesim në publik si një fenomen që i takon njërës palë apo tjetës që sforco, është amorale, është pandershme, sepse shqiptarët tu kanë pas kanabis në një kontekst politik dhe kanë pas kanabis në një kontekst tjetër politik. Të gjithë bashkë duhet ulim kokën dhe sot duhet të kontribuojmë që ky fenomen të mos përsëritet më. Kjo është kryesorja që mendoj unë. Kjo është kryesorja. Megjithatë, duhet ndarë. Pra, ju përmendi politikën nga ana tjetër, këtë herë pak në një dosje të ministrit Tahiri është policia drejtuesi. Sa e rëndë është kjo për Partinë Socialiste në rast se duhet të qartësojmë konceptet e hetimeve, sepse në Shqipëri ka një fenomen të çuditshëm. Në fakt, këtë fenomen e ka frymëzuar politika. Në qoftë se dikush akuzohet, detyrimisht shpallë fajtor publik. Duhet të qartësohemi se ka një nen i cili flet për prezumimin e pafajësisë. Prezumohesh i pafajshëm, përsa ku edhe nën kushtetues dhe të lirit e drejtat njeriut është. Nuk, domethënë përsa kohë nuk e i dënuar me një vendim të gjykatës në formës prerë, domethënë që në rastin konkret të apelit, ti nuk mund të deklarohesh fajtor. Këtu ka një po ka dhe faj moral. Më falë, faj moral është të gjë, po flasim për ligjin. Flasim për ligjin, ne në gjithë botën në këto lloj historia që ndodhen në Shqipëri nuk ndodhen askund. Nuk shef kështu rrebesh akuzash ku ti detyrimisht duhet kryqëzohesh në gjithë jetën shoqërore tëndën për arsye se dyshohet se ka një indicie që prokuroria ka filluar çështjen penale dhe po heton. Kjo ndodh vetëm në Shqipëri. Detyrimisht duhet ta shpash, detyrimisht duhet ta lançosh, duhet ta kryqëzosh në gjitha aspektet e jetës. Kjo është një fenomen shqiptar, nuk është hera e parë që ndodh, po gradualisht duhet të ftillohemi e mos të bëhemi durueshëm, edhe direkt apo indirekt, mos të ushtrojmë presion të organet e drejtësisë, cilët duhet bëjnë punën e vet, të pavarur. Nëse kanë filluar një hetim, le ta fillojnë dhe të shkojnë në fund. Ç'punë kemi ne për ta marrë detyrimisht emrin e personit që është marrë në hetim dhe ta shesim në publik si njeriu më të zi të vendit. Kjo është absurde. Unë nuk paragjykoj asnjë lloj hetimi, ju thash, nuk edhe për shkak të formimit që kam, nuk bëj kur gabim që të shpall tjetrin fajtor pa e shpall gjykata. Në Shqipëri kjo ndodh ditën për diell, rëndom dhe pa pikën e skuqjes fytyrës dalin dhe ta thejnë edhe në foltorët parlamentit, thejnë çdo lloj koncepti të formimit juridik edhe ata që e kanë, edhe magjistrat, dhe dalin flasin broshkulla, kur në fakt është drejtësia ajo që thot fjalën edhe e deklaron fajtor tjetrin. Jemi edhe përballë vettingut në radhë të policisë. Kjo tregon që vendi ynë ka probleme me policinë? Se reformë shumë e rëndësishme kjo, e kërkuar dhe nga ndërkombëtarët. Tani duhet kemi parasysh një gjë. Vettingu në polici është i detyrueshëm për shkak të vettingut në drejtësi. Policia është pjesë e pandashme e zinxhirit të drejtësisë penale. Dhe nëse do flasim për një drejtësi të fortë, do flasim edhe për një polici të fortë. Është zinxhir i lidhur. Dhe nëse do pastrojmë edhe policinë, nuk ka gjë. Po kjo nuk do thotë se policia është njollë e zezë, sepse në gjithë perceptimet e publikut policia nuk rezulton të jetë njollë e zezë. Po si mund mos të jetë njollë e zezë kur dalin individë të cilët
pra bashkëpunojnë, dekonspirojnë, bjen dakord prokuroria, bjen dakord dhe policia, e ministra, ndërkombëtarët për këtë zotë? Nuk mund të njolloset një policia, as një strukture, as çfarë do lloji me 3, 4, as 10 persona që dalin të inkriminuar. Kjo është pjesë e shoqërisë shqiptare. Policia nuk mbart në trupin e vet më shumë se shoqëria shqiptare ka. Harrojeni, është institucioni më kredibël i këtij vendi, që ka dhënë më shumë produktivitet, ka derë më shumë gjak e sakrificë për këto arritje. Dhe është në turpin e gjithkujt që e ve policin në top listin, sepse policia është përplas jo një herë, por disa herë dhe me shumë matrapaz në politik dhe njerëz që nuk e kanë lënë policin të zhvillohet për një apo për 2 arsye. Dhe nuk është policia kurrë në kurrës institucioni më problematik. Është institucioni që është më vizual, më në kontakt me shkelësit, me publikun dhe është më i lexueshmi në sy të publikut, por jo se është më problematiku. Kur nuk ka qenë dhe kur nuk është. Por kjo nuk do thotë se edhe 5, edhe 10, edhe 20 individ, por nuk do të merret nga sepse kam dëgjuar shumë shpesh argumentin skandaloz. Ka një tren kërkim të policisë dhe policia është e zezë. Për çdo thotë kjo. Çdo thotë kjo. Ikën 3, është çështja atyre. Unë në një status në Facebook kam kërkuar publikisht që këto 3 njerëz të vinë para drejtësisë. Është e pafalshme që një oficer policie të shkon, por kjo nuk do thotë se unë njollos gjithë policia, pse 3 vet ikën. Kjo është turp. Kjo është një argument që të them unë që është tenton ta fus policinë gjithë në një vorbull dhe ta nxi e ta shes pasaj si një institucion që s'ka lënë gjëra, por nuk është kjo. Kemi dhe pak minuta në dispozicion, kështu që në bazë një pakti që ne bëm fillimisht, unë të doja që ta lë pas të çështjen e vettingut, të lë pas edhe komisionit, sepse do prodhoj mjaft informacione, kam përshtypjen do të kem sërish në studio. Por ndalemi pak tek Lezhë. Unë njoh besoj me lajmin që është liruar kryebashkiaku i Lezhës pas skandalit që ne të paktën gazetari publiku e cilësoi si një mega skandal me tërsimin e pronave nga 12, 2 prej tyre janë specialistë, cilët janë në arrest me burg, ndërsa pjesa tjetër janë në arrest shtëpi përfshirë dhe kryebashkiakun. Po unë njoh. Kush është komenti juaj? S'kam asnjë koment, është çështje drejtësie, s'është çështje ime, fare. E kam ndjek situatën, normalisht jam deputet i zonës, e njoh fenomenin, që t'jemi të qartë, dhe jam shumë i vëmendshëm kashi gjithë problematikës që paraqet zona bregdetare e Lezhës. Paraprakisht duhet thonë pa akuzu asnjë person konkret që aty është bërë një masakër. Asaj masakre duhet t'i shkohet deri në fund. Tani, se cili është roli i filan person, a filan person këtu nuk është detyra ime ta përcaktoj dhe as ta them. Kuptoj. Fare. Çështja në fjalë ka të bëjë me 2 persona konkret që kanë bërë një kallëzim dhe s'ka lidhje fare me asnjë institucion shtetëror, as hetim nga krimi ekonomik, as hetime nga institucionet tona shtetërore, po themi që pa supozojmë se qeveria ndërhyri. Janë 2 persona konkret që kanë bërë kallëzim. Tu s'ka asgjë për t'u fshehë dhe për t'u thënë. Janë 2 persona konkret që kanë bërë një kallëzim, kanë një pretendim. Kjo zbuloi masakrën me njëra metra. Është një hetim që sipas mediave e mora, ka kohë që ka filluar që në prokurorinë tjetër po e marrim tash me këto gjykimet e fundit që mundohen ta ngjyrosin prokurorinë me periudha, kjo periudha e këtij dhe periudha e këtij janë ca gjykime jashtëzakonisht të hidhura që mundohen më shumë ta ngadrojnë fenomenin. Sipas asaj se çfarë provon politika dhe gara që bëjnë për të drejtuar. Dhe e fundit që po them, i them opinionin publik të Lezhës se politikisht ne s'kemi absolutisht asnjë lidhje me rastin konkret, fare, si më marr, se po tjetë ashtu nuk do kishte edhe disa persona të tjerë, ka dhe të majtë, ka dhe të tonë, të stafit tim të fushatës aty, sa për dini, dhe kjo është, kjo e din gjithë Lezhë, ka të djathë, ka të majtë aty, ka të gjithë spektit politik të përzirë për shkak të funksioneve që kanë kryer. Ka dhe njerëz të gjakut të mi që do dëshiroja që mos të ishin, tjeni edhe për këtë po e o them, dhe është e turpshme, është kam thënë skandaloze që të na veshin ne një histori që ne na duhet me marr bashkinë dhe për ta marr bashkinë do të këtu duhet të ndalem. Kjo është një histori militantësh të vobekt dhe njerëzish që në fakt nuk e turbullojnë dot Lezhën. Lezhë ka vetëm një interes. Nuk ka interes
fare se nga burën interes ka që të shkojë drejta në vend. Nëse filani nuk ka, të bëjmë me këtë histori, drejtësia është aty, t'jap verdiktin e vetë s'ka si gjë. Por ajo masakër, po erë masakër tokash, sa po ka fillu të zbardhet. Edhe pezullimi i ligjit 7501, që është bërë nga qeveria, këtë qëllim ka, se me atë ligj është bërë një katrahur e vërtet. Do të nxjisën gjithë pronarët legjitim të tokave, dhe po ju them gjithë pronarët legjitim të tokave që janë lesh, duhet të vinë të denoncojnë çdo rast, që ata mendojnë se ju është vjedhë, ju është të tërsu toka dhe ne do nxisim organe shtetërore që t'i shkojnë hetimit. Pastaj, se del vllai imi implikuar aty, se del kushiri imi implikuar aty, se del zyrtari i PS-s apo i PD-s apo i kudo qoftë, ky s'është problemi im dhe s'është problemi i mazhorancës fare. Ne kemi një detyrim para votuesit lezhian të çojmë pronën te i Zoti të atij që i takon. E mos të lëm as edhe një matrapaz e bashi buzuk tokash që të vjedh toka. Dhe kjo është e prerë dhe ne do ta bëjmë. Gjithë historia e tokave, çdo pllom tokë në Lezhë duhet të verifikohet. Nëse ky territor është i pronarit legjitim, e ka marrë me drejt Zotit, ta gëzoj, ta mbaj. Nëse dikush tjetër ka ardhur, ka hyrë dhe e ka vjedhë këtë kujt, të mendohet mirë se nuk do ta gëzoj, por do të nënshtrohet verifikimit të shumë. Çdo lloj tendenca për turbullime politike e kështu deklarata që janë to militantësh që ja fusin rakin klubet dhe dalin në televizor dhe zinë që thonë, as na hyn xhep, as na duan asgjë. Po, zgjedhjet lokale janë afër, ju personalisht keni ambicie dhe politikisht pak këtë logjikën e çdo kujt ka drejt që t'i shfrytëzojë dhe këtë lloj situata, sepse gara është garë. Çfarë mund ta thonë? Duhet keni parasysh një gjë. Ambicie kam dëgjuar pak nga 15 vjeç që kanë Lezhë. Për të kandidu. Ata si kam studio, ju nuk kam studio. Mundesh dhe ambicia nuk i ndalet askujt. Po në ambicien tonë, po të them qartësisht, nuk do të ketë absolutisht as edhe një veprim negativ ndaj kërkujt. Dhe as edhe një mënyrë të vepruarit të palishme ndaj kërkujt. Por do jetë thjesht një rrugë të transparente ku ne me qytetarët do jemi partnerë dhe e kemi shpallë. Këto ditë themelojmë dhe zyrën e bashkëqeverisës në Lezhë, ku çdo qytetar i Lezhës mundet të denoncojë drejt në Lezhë në zyrën tonë për çdo institucion shteti, çdo institucion shtetëror i cili i mohon një të drejtë. Dhe përpjekja ime e pothuajse një viti në takime, kontakte me 3 herë në javë, me lloj qytetarë të çdo kategorie të majtë të djathtë, ka tentuar ta bëjë këtë që unë të zgjidh sa të dhe mundur problematikat që kanë lidhe me institucionet. Dhe më mërmenja se ka një qasje tjetër sot të institucionet. Dhe e fundi që po e them. Po e them ju dhe opinionit të Lezhës. Ne kemi pas 1000 arsye për të bërë oponentës të hapur me bashkinë. Për disa shërbime që s'ja ka dhënë, po ne se kemi bërë asnjëherë, po e them. Për shkak të një farë mirë kuptimi që ne kemi pas edhe qeveria qendrore, edhe ne si drejtues lokal me kryetarin e bashkisë dhe me gjithë stafin e bashkisë. Pra, me mënyra më tjetër ne kemi qenë bashkë në shumë aktivitete dhe kur nuk kemi ndarë as edhe një ngjarje të rëndësishme në Lezhë për të mos qenë prezent gjithë bashkë. Dhe kur nuk kemi bërë debat publik me bashkinë edhe s'kemi mundu të hedhim balë mbi bashkinë, pavarësisht se personalisht pretendoj se shërbimet e saj ndaj publikut janë afër zarës. Dhe këtë e gjykon populli i Lezhës. Dhe por ne kur kemi pas arsye dhe nëse do e kishim këtë skemë që ne duhet të baltosim, kemi 1001 arsye për t'i nxjerrë në treg dhe për të treguar me fakte në sy të njerëzve se ka 1, 2, 3 probleme të pazgjidhura. Prandaj të shmangin çdo lloj përpjekje për të implikuar, për ta politizuar dhe për të implikuar persona të ndryshëm. Po e deklaroj, do vazhdoj punën time me përkushtim në Lezhë. Kam qenë edhe drejtues policie në Lezhë në vitet më të vështira dhe kur nuk kam lejuar asnjë qytetar që të nxjerrë një pretendim ndaj qëndrimit tim atje. Kam pas mundësi me marr tokë edhe unë atëherë. Më janë afruar, po se kam bë. Kam pas mundësi me marr edhe në Velipoj kur isha drejtor policie në Shkodër. Se kisha kushirin tim kryetar komunës, se kam bë. Më janë afruar jo një herë, po me 100 herë
Në atë kohë kur tokat ishin Ka shkodra skandal se paktën gazetarë për ta mbyllë limitet e kohës. Unë se kam bërë asnjëherë dhe s'kam për ta bërë kurrë. Dhe po ju them edhe këtë qytetar Lezhjan, kur Perindreu dhe as kushiri i shtati Perindreu nuk do të gjendet në 1 metër tokë të tjetërsuar të marrë me kujt në Bregdet. Dhe asnjëri me sa di unë nuk ka. Ne jemi fare pjesë e këtij sistemi dhe për sa kohë nuk jam. E s'kam përqen, kam përqen luftar për ta qenë drejtën në vend një për një për të gjithë ata që është marrë toka në mënyrë pa drejtë. Faleminderit që ishit me mua në studio. Faleminderit juve. Të nderuar shikues, bashkë do të ndajemi këtu, mirupafshim.